Arritur një sukses duhet të ketë pak çmenduri. Gjithmonë duhet të ndërrosh, sepse ai që nuk ndërron nuk mund të jetojë. Në fillimet tona nuk ekzistonte fare koncepti I turizmit si një industri. Aq më pak koncepti I turizmit aventur, të cilën ne sot e kemi sjellë në Shqipëri. Ne kemi pasur një punë shumë të madhe në ndryshimin e kulturës dhe të mënyrës së të menduarit. Të njerëzve dhe të rinjve. Ndryshimi ka qenë I jashtëzakonshëm. Ne vetëm vitin e kaluar kemi sjell 5000 vizitor vetëm për shkak të raftit dhe 3 herë më shumë që vinë dhe vizitojnë zonën për shkak të promovimit që kemi bërë. Ata rikthehen përsëri për herë të 5 dhe herë të 6. Rafting ka qenë dhe vjen mbetet një pikë shumë atraktive turistike për shumë njerëz dhe kjo sigurisht është një merit e pa diskutueshme e Federatës Shqiptare të Rafting. Me Federatën Shqiptare të Rafting, ne ndërhyjmë në zonë duke parë mundësitë e zhvillimit zonës nëpërmjet një rruge, që rrëfohet humbull. Rafting ka sjell një zhvillim shumë të madh për zonën. Shohim shumë turistë nëpër rrugë çdo ditë, të cilët me shumë pasion duan të provojnë sportin e rafting. Me të drejtën nuk është se ka shumë gjallëri. Pacientët ku janë pak të plogështa, nuk është se kemi shumë jetë të zhvilluar kulturore, artistike. Të rinjt në Skrapar për momentin nuk kanë aktivitete me çfarë të merren. Gjithë mendojnë që ardhmja e tyre mund të jetë në Tiranë ose jashtë Shqipërisë. Çdo ditë duke takuar njerëzit këtu, e kuptojnë se sa shumë nevojë kanë këto zona që të zhvillojnë turizmin, sepse duke zhvilluar turizmin krijohen më shumë mundësi punësimi për të rinj. Ndihej nevoja për të patur një strukturë të plotë, të mirë të fillt, price për aktivitetet që ne bënim, për trajnimet, për kampionatet që kemi organizuar. Kur kalonim këtu në Skrapar, e kthenim kokën në të maj dhe shifnim një repar të braktisur, të shkatruar dhe ishte si diçka e errët në qo se krasoje me pamjen për balë që të shpalosnin kanionet e bukur ato sumit. Kishim ca asetet të shtetit shqiptar në atë zonë. Kjo ishte një element që pasionit këtyre njerëzve t'i bashkëngjisnim edhe një kontribut simbolik në përmjet ca pronave që në fakt ishin jo eficiente dhe pashfrytzuar nga shtetë shqiptarë. Bëhe fjalë të rimë këmdi një repart ushtarak të vjetër të akthenim në identitet, në format moderne, në mënyrë funksionale për sportin. Nuk mendonim që të ngrinim ndërtesat të shëmtuarat me beton, që të prishin ambientin, mos ishin harmoni dhe me natyrë. Projekti është I formuar në 15-6 kënqa në idene e hojeve të bletës, ku personifikojmë 15 loje sportesh. Banesat fshihen në natyrë, janë të sinkronizuara në një mënyrë shumë të bukur me natyrën. Edhe menduam që taracat e tyre të ishin taraca të gjelbëruara. Albanian Adventure Resort është një projekt shumë ambicioz, I cili ka për synim të transformojë gjithë jetën e komunitetit përreth, por gjithashtu të japë një model unik për gjithë rajonin të zhvillimit të turizmit aventurë. Në basë shumë të thua që duke ndryshuar këtë repart të braktisur do ndryshojmë Shqipërinë. Por e vërteta është se këtu do të trajnojnë çdo vit me 10 njerëz. Do të punësojnë mbi 100 persona dhe do të mirëpritin rreth 400 vizitorë të gjitha moshave çdo ditë për 12 muajt e vitit. Sigurisht në mbështetje shtetit shqiptar, duke qenë madje pjesë e një ndërmarrje përbashkët, patjetër që do jap një performancë tjetër, do jap seriozitet gjithsej si përmarrje, besueshmëri shumë më të lartë. Projekti ka një biznes plan shumë mirë dhe qartë, ka ide inovative
qoftë si koncept, qoftë si realizim projekti është më të vërtet I ndërtuar në mënyrë të tillë që të jetë shumë miqësor mjedisin. Kështu që është pikërisht kjo për cilën ndoshta vendi ka nevojë për mbështetjen e ideve inovatore dhe që nxisin në mënyrë agresive zhvillimin e turizmit. Është një shembull që nuk e gjejmë në Ballkan, një nga më të rrallët në Europë. Në momentin që do realizohet sipas gjitha objektivave që ne kemi përfshirë, atëherë pa diskutim do ta bëjë Shqipërinë si një destinacion lider të turizmit aventur në Europë.